Shqipëria, një histori e mentalitetit juridik, është studimi më i fundit i studiuesit të mirënjohur Ndriçim Kulla i prezantuar të hënën në Universitetin Luiz Gurakuqi të Shkodrës. Ky aktivitet u kthye në një lektorium të mirëfillt pasi tematika në këtë rast është mjaft e veçantë dhe pak e studiuar më parë në kushtet e realitetit shqiptar. Kjo ishte edhe arsyeja që dekani i Fakultetit të Drejtësisë të këtij universiteti Gaspar Kokaj e cilësoi këtë studim si shumë të rëndësishëm, jo vetëm për juristët, por për të gjithë të tjerët pasi pasuron njohuritë historike dhe juridike për të kaluarën dhe të sotmen. Rrallë autor ose kërkus, sidomos kur futen në aspekte historike, marrin përsipër me trajtu tema që janë të nivelit ose të hapësirës mbashkëptare. Aq më tepër në aspektin historik. Kështu që në të tilla, profesorin edhe në vepra të tjera që kam pa, mbetet një autor që hulumton dhe që trajton tema të tem problematika edhe autor elitar. Mendoj që autort, kërkusit, e kushdo që merret me tema personazhe elitare, mbetet gjithmonë në këtë rrafsh elitar. Dërsa vet autori duke vlerësuar si domethënës organizimin e këtij aktiviteti në Shkodër për interesimin që studentët kanë në këtë fushë, u ndal në disa drejtime ku ai kushtoi më shumë vëmendje përgatitjes së këtij studimi. Kanuni, për shembull, e drejta zakonore. Është ju të keni dëgjuar për statutet. Statutet e Shkodrës, statuti i Drishtit, statuti i Ulqinit, statuti i Durrësit, statutet madje edhe i Dibrës, shumë statute. Për kanunet, fillova t'i lexoja me radhë, kanunet e Lekdukagjinit, pastaj u botua i Skënderbeut, u botuan shumë kanune, midis tyre kanuni i Jugut, i Labris, që është një natyrë tjetër, është pak më i zbutur se këto kanune, dhe shikoja që, dhe ajo që më ngacmoi më shumë që të merrem me këtë, ishte qëndrimet që pombanin vizitorët e huaj në Shqipëri. Studiuesi Ndriçim Kulla është ndër shqiptarët më të shuar në fushën studimore të historisë së mendimit shqiptar, ndryshimet që kanë pasur në rrjetet e kohës dhe të veçantat e tij. Mes të tjera është ka botuar në 32 vëllime veprën e albanologut të nivelit botëror atë Giuseppe Valentini, si dhe botimet mendimi shqiptar dhe mendimi albanologjik.